Futemi pak në të thella, futemi pak uh, uh, në backstage uh, uh, futemi pak të këpjesa uh, e, e probave apo prapa skenat, më trego pak mardënje me aktorët. Unë i urrej që kemi atë mardënje që kemi, uh, sepse jemi bërsh realisht shumë të afert, dhe një nga sfidat e mja më të mdha në motor është të jem në skenë edhe mos të qeshë. Do më thënë, uh, e, e ka këshu qëllim në vetë vetës, do mos Juli dhe Anjeli, Aha, uh, uh, Angeli, më falë, se do më vrase, po i thashë Angeli, se e ka okay. me E, Angeli. E ka korijon. Po. <laughs> në sken, du më thënë, e ka në këshu si një gjithë të brëndshme që ti të qeshës, dhe që nga fjalët që të thonë në vesh, deri të gjestet që bëjnë, përdorin një batut, për shumëllë që ne e kishim në kafe, e përdorin përdori aty në, në, në sken, po që është humori brëndshme dhe që të bënd të qeshës me lotë. Deri tani kam rezistuar, kam pasur momentet e mjaj që kam që pak, që kam qeshur, por kam qëndruar stoike, po këto janë momentet më të bukra, po dhe më të vështira, se në ato momente më vjen shumë për të qeshur, po dhe i rej, do me the në një farë forme, se unë jam dhe rej, dhe këtë i thosha në fillimet e mija, që unë nuk dita të uh, managjoj situatën, se për shumë, po ti ndodhe atyra, ata din të kamuflojnë. Unë, si mos në shfajqet e para, kisha emocione, teksti, publiku, se tani ok, jam më qlirët, pa tjetër, jam marrë dorën edhe është dhe më e letë situata për të menagjuar, po në fillim ishte një të një të sfida nuk ishte të mbaja më në tekstin, po mos të qeshja. Nga gjulli <laughs> dhe nga juli. <laughs>